mbrëma, mirë se vini në këtë edicion qendror lajme, është të nderuar teleshikues, në vazhdim ju sjell disa nga titujt kryesor të zhvillimeve të sotme. Në QNR vazhdon rri numrimi i votave, pakënaqësitë e komuniteteve rreth përfaqësimit në kuvend vazhdojnë të rriten. Ish-ministri serb Nenad Rashi, që quan politikisht të motivuar sulmin ndaj djalit të tij, kërkon që të ndalen sulmet ndaj familjes së tij. Gjykata penale në Shkup i ka dënuar me burgim të përjetshëm 3 shqiptar në rastin Monstra, pasojnë reagimet. Premtimet e partive politike për rritjen e skemave sociale dhe pensioneve vështirë të realizueshme, kostoja shkon deri në 150 milionë. Komiteti për politikë të jashtme i Parlamentit Evropian ka miratuar raportin vjetor për Kosovën, ku kërkohet nga Prishtina angazhim më të fuqishëm në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Ndërsa edhe këtë herë, eurodeputetët kërkuan urgjentisht nga shtetet anëtare të Bashkimit Evropian që të vendosin mbi liberalizimin e vizave për Kosovën, ndërsa 5 shes mbetur europiane sërish i bëjnë thirrje për njohje të Kosovës shtet pavarur. Në Komitetin për politikë të jashtme të Parlamentit Evropian janë votuar amandamentet për raportin vjetor për Kosovën, autorit të së cilës është eurodeputetja Viola Kramon. Me anë të raportit kërkohet nga Kosova që të angazhohet më fuqishëm në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, ndërkohë që shprehet keqardhje për vendimin mbi shuarjen e task forces. Eurodeputetët kërkojnë urgjentisht nga shtetet anëtare të Bashkimit Evropian që të vendosin mbi liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës, ndërsa 5 shesë mbetur evropiane sërish i bëhet thirrje për njohje të Kosovës si shtet të pavarur. Nga Prishtina, por edhe Beogradi, me anë të këtij dokumenti kërkohet angazhim konstruktiv në dialog dhe nënvizohet se këtë proces e udhëheq Bashkimi Evropian. Ndonë se përshëndesin riangazhimin amerikan në rajon, eurodeputetët megjithatë porosisin Kosovën se hapja ambasadës në Jerusalem është në kundërshtim me politikën e Bashkimit Evropian. Në mes tjerash, në përmjet të këti dokumenti, shprejt keqardje përse Kosova në marveshën e Washingtonit është zotuar për moratorium në antarësim në organizata ndërkomtare. Ndryshe, votimin bi këtë dokument është bërë në një mënyrë më specifike për shkak të masave anti-Covid, ku bëhet votimin nga distanca. Kjo është arsyeja përse fillimisht janë votuar amendamentet, e sonte vonë do votohet edhe raporti në tërsi. Ushtruesja e detyrës së presidentes Vjosa Osmani ka pritur në takim ambasadorin e Mbretërisë së Bashkuar, Nicolas Abbott. Të dy palët diskutuan për rëndësinë e themelimit sa më të shpejtë e institucioneve në vend dhe për kushtimin e plot drejt përmbushjes së pritshmërive dhe kërkesave të qytetarëve të Kosovës në përmirësimin e mirëqenies së tyre. Osmani ka takuar edhe ambasadoren e Francës në Kosovë, Marie-Christine Boutelle, edhe diplomatja franceze kërkoi konstituimin e institucioneve të reja në pajtim të plot me vullnetin e shprehur të popullit. Një ditë pasi djali i tij u rra në mënyrë brutale nga një grup serbësh, ish-ministri serb në qeverinë e Kosovës, njëri kryetari i Partisë Progresiste Serbe Nenad Rašić, ka mbajtur një konferencë për medje. Ai e ka quajtur politik motivin e sulmit kundër djalit të tij, derisa ka kërkuar që të ndalen etiketimet dhe shpifjet ndaj familjes së tij. Kryetari i Partisë Progresiste Serbe në Kosovë, Nenad Rašić, në një konferencë për medje ka folur rreth sulmit që i ndodhi djalit të tij, Nikola Rašić, dje në Gračani. Rašić rrahjen e djeshme të djalit të tij e ka quajtur sulm të organizuar dhe me motiv të mundshëm politik. Në izu i shkole, djali ka qenë në shkollë me shok kur është sulmuar nga një grup të rinjesh me shufra metalike, duke ju shkaktuar lëndime trupore me gjakderdhje të madhe. Nenad Rašić, ndër të tjera, ka deklaruar se sulmi ndaj djalit të tij nuk ka qenë kacafytje të rinjesh, por i organizuar. Dje kam kontaktuar me drejtorin e policisë dhe ka treguar gatishmëri për zgjidhjen e kësaj çështjeje. Nuk dëshiroj të paragjykoj gjë, por shpresoj që ky rast të zgjidhet. Nuk e di nëse ishte spontane apo e planifikuar. Para incidenti ka qenë një grup në Facebook i organizuar i cili në një farë forme i ka paraprirë këtij incidenti. Bazuar në këtë, si prind dhe si njeri mund të them se këtu ka diçka të planifikuar për ta sulmuar djalin tim.
Ndërko, Rashiq komentet e liderit të listës serbe Goran Rakic, se ky rast është inskenim ndërmjeti dhe Albin Kurtit, I konsideron të turpshme dhe pa dignitet. Për mua, ky koment është I pandershëm. Për të rriturit nuk ke si I komenton këto. Nëse unë kam qenë organizatori asaj që djali im të rahat dhe t'i thyen dhëmbët, a do të ishte ai I përgjeshëm që t'ja shkakton të djali të ti lëndimet të tila. Unë them vetëm që t'u vi turp të gjithve që mendojnë kështu. Sulmin dhe djali të kryetarit të partisë progresiste serbe në Kosovë, Nena Drashic, e kanë dënuar diplomat ndërkombëtar e përfaqësues të institucioneve të Kosovës. Në qendrën e numrimit dhe rezultateve, po vazhdon rinumrimi I mbi 500 vend votimeve për shkak të mos përputhjes së dhënave. Ky rinumrim pritet përmbyllet deri të premten e gjatë fundjavës të numrohen votat me kushte ato të ardhura nga diaspora. KQZ pritet që në fillimin e javës që vjen të dalë me rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve. Në fillimin e javës së ardhshme pritet që Komisioni Qendror I Zgjedhjeve të dalë me rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve të parakoshme të 14 shkurtit. Kjo do të bëhet pasi deri të premten pritet të përfundojë rinumrimi I mbi 500 vend votimeve, ndërsa gjatë fundjavës të numrohen votat me kushte ato të ardhura nga diaspora. Ende nuk dihet nëse do të ketë rinumrime të tjera gjatë kësaj periudhe, zëdhënësi I KQZ-s tha se kjo ndodh vetëm nëse ka rekomandim nga QNR-ja. Por rinumrime të tjera mund të ketë pas publikimit të rezultateve përfundimtare nga KQZ-ja, pasi subjektet politike e kandidatët e kanë të drejtën e ankesës në PZAP e pastaj edhe në Gjykatën Supreme. Besojmë që do të përmbyllet deri të premten në mbrëmje, dhe pastaj gjatë vikendit besojmë që do të mund të fillojmë me procesin tjetër të numërimit të fletëvotime me kusht dhe të votave nga jashtë vendit. Rezultati pastaj tyre kuptohet që I bashkangjitet rezultatit të vendvotimeve dhe gjatë fillimit të javës së ardhshme, pas specifikuar ndonjë ditë sakt, do të thotë, por gjatë fillimit besojmë që do të mundet që KQZ-ja të dalë me shpalljen e rezultatit përfundimtar të këtyre zgjedhjeve. Krahas rinumrimit në këtë qendër, po bëhet edhe vlerësimi pakove të ardhura nga diaspora. Si pas të dhënave më të fundit, janë hapër 25.153 pako të supozuara me fletëvotime, prej nga kemi të aprovuara 29.087 zarfe me fletëvotime dhe 11.820 zarfe të refuzuara. Nga zgjedhjet e 2019-ës, në rinumrim kishin shkuar rreth 90% e vendvotimeve me vendim të KQZ-s, PZAP-s e Gjykatës Supreme. Mbi 53.000 vota kishte pasur lista serbe në zgjedhjet e vitit 2019. E në procesin zgjedhor që mbajt në 14 shkurt, arriti rreth 44.000, pra 9.000 më pak. Një numër I këtyre votave, kryesisht në komunat me shumicë serbe, po del se janë bartur në një parti boshnjake të udhëhequr nga Adriana Hoxhiç dhe Iniciativa Roma, një parti rome. Dyshimet për manipulim të listës serbe me vota për komunitetet tjera bazohen se partia boshnjake Hoxhiçit pjesë më të madhe të votave I ka marrë në pjesën veriore, kurse Iniciativa Romani ka marrë vota në për komuna ku nuk ka asnjë rom. Gjithë kjo situatë po vlerësohet skandaloze përderisa kërkohet ndërhyrja e prokurorisë dhe institucioneve të tjera. Të organizuar në veriun e Kosovës, ju drejtuan kutive të votimit më 14 shkurt. Por, përveç listës serbe, serbët në veri duket se kanë pasur edhe një adresë tjetër për të votuar. Në katër komunat e veriut, një parti boshnjake e udhëhequr nga Adriana Hoxhiç ka marrë më shumë se 3.700 vota. Edhe një subjekt I krijuar së fundi nga Romët, Iniciativa Romani, ka fituar numër të madh votash në komuna ku ka pak ose nuk ka fare Rom. Si që është rasti në Tllokot, ku nuk ka asnjë Rom, kurse kjo parti ka marrë 250 vota. Kjo dyshohet se ka ndodhur me orkestrimin e listës serbe, duke tentuar fuqizimin e këtij subjekti në kuvendin e Kosovës. Dëshmi për këtë është fakti se lista serbe në zgjedhjet e vitit 2021 ka 10.000 vota më pak se në zgjedhjet e vitit 2019. Humbjen më të madhe të votave lista serbe ka pasur në Gračanicë, ku ka rreth 4.000 vota më pak. E një pjesë e tyre, del se janë bartur të Romani Iniciativa, e cila ka marrë 1.600 vota.
Në Novë Bërd, partia e Goran Lakiqit ka rënë për 900 vota, kurse në këtë komun, mbi 500 sosh kanë marë iniciativa e Adriana Hoxhiqit dhe iniciativa Romani. Për analistin i Merë Mushkollaj, kjo qëfar ka ndodhur është një skandal, ku duhet të ndërhyj prokuroria dhe institucionet e tjera të Kosovës. Direkt për Beogradit, në përmjet listës serbe, ne kemi një minim, jo vetëm të procesit zgjedhor, jo vetëm të mënyrës se si është votu dhe të përfatësimit të këtune komunitetet në kuvend në Kosovës, por kemi një minim edhe të rendit kushtetus në Kosovë. Kjo që ka ndodhë është skandaloze, kjo është një manipulim shumë i madh i votës së komuniteteve, kjo është një masakër elektorale. Ehat Miftaraj vlerëson se nëse rasti shkon në kushtetuese, këto vota duhet të shpallen të pavlefshme. Po praktika, se po këtë so praktika që ka ndërtu praktikën e sa gjukata rëpjone për të dhe njeriut, një rast në Poloni, një rast në Bosnë e Cegovinë, kur është cenuar, dhe më thonë vleti i komuniteteve apo i në shkelur dhe drejta të lirilit e njeriut në këtë drejtim. Të që mbi këtë bazën, përse që gjykata kushtetuese lehtësisht mund të marrë vendim për komuniteteve jo shumicë në Kosovë. Me votat aktuale, është vlerësuar se lista serbe mund të ketë në grupin e saj parlamentar deri në 16 deputet. Kjo pasi përfaqësuesi në parlament të komunitetit Goran, vetëm e kishte marrë në mandatet e kaluara. U apërcjell tani të tjera zhvillime të ditës, çështja e dialogut mes Prishtinës e Beogradit është bërë temë debati në ditët e fundit. Kryetari i Lëvizjes për Bashkim Balon Murati ka thënë se qeveria e ardhshme do ta ketë patjetër të merret me dialogun, përfshirë çështjen e Luginës së Preshevës, derisa analisti Demu Shasha konsideron se qeveria e ardhshme duhet të merret njëkohësisht me dialogun dhe me reformat e brendshme. Qasja e qeverisë së ardhshme karshi negociatave me palën serbe po vazhdon të diskutohet brenda dhe jashtë vendit. Valon Murati nga Lëvizja për Bashkim konsideron se procesi i dialogut nuk është mirë të bëhet pjesë e debateve politike, por sipas tij duhet të shërbej si pike afrimit ndërmjet subjekteve politike. Kryeministrin e ri si të hapë derën e kryeministrisë do të apre dialogu, a e din ato shumirë, si që kam pritë çdo kryeministr tjetër. E dim të gjithë se tashmë disa qeveri kanë ra për shkak të dialogu, kështu që kjo është një qështje e jashtëzakonshme dhe e cila nuk dojtë bëj pjesë një, ta them, debati politik në mes nesh, po dojtë ishte një pike afrimit, fatke cishë nuk ka qenë kështu. Si pas ti, dialogu është në interes të Kosovës dhe duhet të jemi të përkatitur për t'i shtruar si duhet interesat e vendit, si dhe për shqiptarët në Kosovën lindore. Ndërkaq, drejtori institutit EPIK, Demu Shasha, vlerëson se qeveria e ardhshme mund të merret me reformat e brendshme në të njëjtën kohë që merret edhe me dialogun. Derisa si pas ti, një marveshje në mes të dy palëve nuk mund të arrihet deri në vitin 2022, kjo i ofron kohë të mjaftueshme qeverisë ardhshme që të merret edhe me punësim, luftim të korrupsionit e reformat të tjera. Ashtu është koha që të bëjmë një qasje të re, një qasje ku bëjmë progres edhe në reformat brendshme edhe në dialogun me Serbinë. Dhe në këtë drejtim, konsideroj se në veçanti qëndrimi i prezidentit Vučić në një formë ironike na bën favor. Kjo pasi që prezidenti Vučić ka deklaruar që deri në prill 2022 nuk do këtë marrëveshje me Serbinë, respektivisht deri në mbajtjen e zgjedhjeve parlamentare dhe prezidenciale në Serbi. Shasha shtoi se rruga e tretë është që të mos shpenzohet gjithë vëmendja jonë politike në dialogun me Serbinë, por të bëhet një punë diplomatike, e cila do të ishte thelbi kryesor i marrëveshjes Kosovë-Serbi. Shqiptarët e Luginës së Preshevës presin nga qeveria e re në Kosovë që çështja e tyre të jetë prioritet në bisedimet me shtetin serb, kurdo që Prishtina hyn në bisedime me Beogradin. Shqiptarët e Luginës aktualisht konsiderohen si pakica e diskriminuar në gjithë Evropën. Përfundimi i procesit zgjedhor dhe formimi i qeverisë së re në Republikën e Kosovës në Luginë të Preshevës pritet me shpresë që edhe problemet e shumta të shqiptarëve në këtë zonë të marrin kohën e zgjidhjes së tyre. Qytetarët shqiptarë të ktuar mendojnë se qeveria e re, pavarësisht çfarë rëndësie jep vazhdimit të dialogut me Serbinë, prioritet të ketë zgjidhjen e problemeve të shqiptarëve në Preshevë, Bojan ose Medveç, si pjesa më e diskriminuar e kombit. Dhe pse shihet se nuk është prioritet për dialogu me Serbinë dhe Kosovën, sipas qeverisë së re, ata kanë diku në planin e 6 këtë marrëveshje,
bashkëpunimi me qytetarët e Luginës Preshevës dhe me subjektet politike duhet të jetë edhe më i shtuar. Kemi ndëgjuar se flitet për hapjen e një zyre e cila do të ketë rolin e koordinimit, bashkëpunimit mes shqiptarëve në Kosovë dhe shqiptarëve në Preshevë. Gjithmonë duhet pas parasysh se kjo pjesë ka nevojë për ndihmë, çfarë do ndihme nuk është e rëndësishme vetëm financiare. Neve na duhet edhe ndihmë morale, edhe mbështetje dhe përkraje për institucioneve të reja të Kosovës. Normal se duhet më kujdes. Do të thotë përveç kësaj qeverie nuk ka se kush kujdes të ndihmë. Të gjitha qeveritë, po marr parasysh edhe qeveria e re, duhet të jetë shumë e përkushtuar për zgjidhjen e problemit të shqiptarëve të Luginës së Preshevës, njashtu siç është e interesuar qeveria serbe për bashkëmbasit e vetë në veri të Kosovës. Shqiptarët në Preshevë, Bujanoce, Medveç kanë konfirmuar disa herë vullnetin e tyre për bashkim me Republikën e Kosovës, edhe ata përmes deklarimit në referendumin e vitit 1992, kryengritjes armatosur kundër regjimit diktatorial të Miloševićit, si dhe përmes deklaratave politike të përfaqësuesve institucional të tyre. Në emisionin debat me Ridvan Berishën është ish drejtori i SKUK-s Basri Sediu, që jepen më një herë mas këtij edicioni lajmesh, ndërsa në orën 21 ka debat politik me analist me temën Qeveria Kurtit 2. Shpresat e mëdha në qeverisjen e re. Vazhdojmë edicionin me të tjera informacione. Gjykata penale në Maqedoni e Veriut ka dhënë vendimin për rastin Monstra, ku Alil Demiri, Afrim dhe Agim Ismailovic janë dënuar me burgim të përjetshëm. Ndërkohë, ish kreu i sigurimit dhe kundër zbulimit të Maqedonisë së Veriut nuk është paraqitur në gjykatë. Dyshohet se është arratisur nga shteti. Gjykata penale në Shkupi ka dënuar sot me burgim të përjetshëm Agim dhe Afrim Ismailovicin si dhe Alil Demirin për rastin Monstra. Dy të fundit ndodhen në Arati, kurse Fezi Aziru u dënua me 15 vjet heqje lirie dhe Haki Aziri me 9 vjet burg. Ata akuzohen për vrasjen e pesisht që ndodhi gjatë vitit 2012 tek liqeni Smilkovës në Shkup. Ndërko ish kreu i sigurimit dhe kundër zbulimit të Maqedonisë së Veriut Sasho Mjalkov ende ndodhet në Arati. Ministri i Brendshëm Oliver Spasovski në një konferencë për medje tha se sipas të gjitha informacioneve, Mjalkov nuk e ka lëshuar shtetin. Znaçi sporet site nashe analizi i procenki, sipas analizave dhe vlerësimeve tona, mendojmë se ai është akoma në shtet. Nëse e dim se ku është, sigurisht se do të përfundonte në burg. Në bazë të informacioneve që i kemi, jemi të bindur se ai është në Maqedoni dhe se do të nxjerrim para drejtësisë. Koalicioni Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa kanë ngritur interpelancë kundër ministrit Spasovski për shkak të ikjes së Mjalkovit. Ka reaguar dhe lideri opozitës maqedonase Hristian Mickovski, i cili tha se ka pritur që ministri Spasovski të jep dorëheqje, ndërsa sipas tij tani është koha për qeveri teknike. Tash sa po na erdhi një lajm nga Shkupi, Sasho Mjalkov është vetë dorëzuar para pak minutash në prokurori. Gjatë prononcimit para dorëzimit, ai ka thënë se nuk është arratisur asnjëherë, por se ka qenë i smur dhe për këtë është vetë izoluar, duke dyshuar në simptomat të koronavirusit. Ndrojmë tani temë, kandidati për kryeministër Albin Kurti ka kërkuar nga bordi AKP-s që të mos hap valë të reja të privatizimit. Në një postim në Facebook, Kurti ka thënë se bordi AKP-s krejtësisht paligjshëm po synon keq përdorimin e vakumit institucional duke tentuar të filloj valë të reja të likuidimit në kundërshtim me vendimet e qeverisë. Ndërkohë, bordi drejtorëve i AKP-s thotë se më 19 shkurt ka udhëzuar menaxhmentin e AKP-s që të mos vazhdojë me valët e shitjes deri në krijimin e institucioneve të dala nga zgjedhjet e 14 shkurtit. Kandidati për kryeministër nga Lëvizja Vetëvendosje Albin Kurti ka kërkuar nga bordi Agjencisë Kosovare të Privatizimit që të mos hap valë të reja të privatizimit, pasi vlerëson se janë në kundërshtim me vendimet në fuqi. Kurti në një postim në Facebook ka thënë se bordi i AKP-s krejtësisht paligjshëm po synon keqpërdorimin e vakuumit institucional. Thirrjet e bordit në gjoja pavarësinë e institucionit dhe në nevojën që pas ka vendi për privatizim më të shpejt, në mënyrë që të gjenerohen të hyra shtesë për bugjetin e shtetit, janë konfirmim i metejm i brengës son për këshpërdorime në këtë institucion.
isha shumë të rëndësishme që publikisht i drejtohen bordit të AKP-s me kërkes që të mos sfidoj mekanizmat institucional dhe të mos provoj të hap val të reja të privatizimit apo likuidimit në kundërshtim me vendimet që janë në fuqi. Ndërkohë, bordi i drejtorëve të Agjencisë Kosovare të Privatizimit ka reaguar pas kësaj deklarate të Kurtit. Përmes një komunikate për media, bordi i drejtorëve të AKP-s thotë se në takimin e tij jo formal të javës së kaluar, ka udhëzuar menaxhmentin e AKP-s që të mos vazhdojë me valjet e shitjes deri në krijimin e institucioneve të dala nga zgjedhjet e 14 shkurtet. Andaj për shkak të ndjeshmërisë së procesit, AKP u bën thirrje të gjithë aktorëve politik dhe institucional që të jenë të kujdesshëm dhe të përmbahen nga kualifikimet publike të bazuara në informata jo të plota, të cilat për më tepër janë paragjykuese dhe të dëmshme për imazhin e këtij institucioni, thuhet në reagim. Partitë politike gjatë fushatës zgjedhore kanë premtuar rritjen e pensioneve dhe të gjitha kategorive sociale deri në 40%, ndërsa ekspertët e ekonomisë vazhdojnë ta konsiderojnë të pamundur këtë premtim, sidomos në këtë periudhë pandemike. Sipas ekonomistëve, rritja e kategorive sociale qeverisë do t'i kushtojë deri në 150 milion euro. Rritja skemave sociale dhe pensioneve nga 30 deri në 40% ka qenë premtimi pothuajse të gjitha partive politike gjatë fushatës zgjedhore. Këtë premtim po e presin ta përmbushin vetë përfituesit e këtyre skemave, derisa ekspertët ekonomisë këtë e konsiderojnë vështirë të realizueshëm për këtë buxhet pandemik. Secili zbatim i premtimeve ashtu siç është bërë edhe që rrit shpenzimet buxhetore, zvoglon në anën tjetër linjat e shpenzimeve për investimet kapitale, edhe cënon mundësitë e ekzistencës së biznesit, po të njëjtën kohë rrezikon stabilitetin buxhetor dhe e bën të pashmangshme rritjen e normave tatimore. Për ekspertin ekonomist Dardan Sejdiu, rritja që partitë politike e kanë premtuar deri në 40% do t'i kushtonte buxhetit të Kosovës 150 milion euro. Për momentin buxheti për skemat të tilla është dikon ofër 500 milion euro. Dhe kjo i bie që dikon gati 25% e buxhetit të Republikës Kosovës shkon dikon për 8% të popullatës. Dhe nëse jemi të folë për 30-40% rritje, jemi të folë për 120-150 milion euro rritje vjetore, pra që e qënë faturën e skemave sociale në 650 milion euro. Për një vend i cili në vitin 2020 ka pas kurje ekonomike prej gati 9%, ka u 50.000 vendet punës, kanë falimentu me mira biznese, me premtu gjana tila është vetë se një hajgarallëk i madhë. Me buxhetin aktual, Kosova nuk ka mundësi të rritjeve të pensioneve dhe skemave sociale, por duhet ndjekur politika stimuluese, thot profesori UPS Bashkë Mustafa. Vetë nivelli zhvillimit ekonomik të shkojnë në proporcion me ngritjen e nivellit të skemave të ndryshme sociale. Dhe nuk mendoj që do të ishte e duhur që me buxhetin aktual të mund të arritet, të mund të rriten skemat sociale me propozimet e programeve të partive politike. Në Kosovë, në skemat sociale dhe pensionale, përfshihen rreth 420.000 qytetarë të Kosovës dhe buxheti të Kosovës çdo vit i kushton rreth 400 milion euro. Ndryshe, në Kosovë, sipas statistikave, 9% e popullatës jeton në varfëri ekstreme. Guvernatori i Bankës Qendrore të Kosovës Femi Mehmeti thotë se qeveria e ardhshme duhet të ketë fokus zhvillimin ekonomik, ndërsa vlerësoi se nëse vaksinimi kryhet sipas planit, atëherë rritja ekonomike në fund të vitit do të jetë 4%. Lidhur me remitencat nga diaspora, Mehmeti tha se në vitin 2020 ka një rënje rreth 52.9% krahasuar me vitin 2019, kryesisht nga mosardhja e bashkëdhetarëve në vendin tonë për shkak të pandemisë. Vazhdojmë me informacione që lidhen me fushën e shëndetësis. IKSHP ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit, 4 persona kanë humbur jetën nga virusi SARS-CoV-2, derisa janë shënuar 368 raste të reja të infektimeve, ndërkohë 241 pacient janë shëruar. Numri i rasteve aktive, si pas IKSHP-s, është 6829 raste. Në klinikën obstetrike ginekologjike të qendrës klinike universitare të Kosovës, momentalisht po trajtojnë 4 gra shtatzëna të infektuara me COVID-19. Gjendja e tyre shëndetësore është e qëndrueshme, 2 prej tyre së shpejti pritet të lindin pasi janë në javët e fundit të shtatzënisë. Që nga janari i këti viti, në këtë repart të dedikuar për COVID, janë trajtuar gjithsej 21 gra shtatzëna.
4 grashtat zëna të prekura me virusin COVID-19 po trajtohen në klinikën ginekologjike të ÇKUK-s. Gjendja e tyre është e qëndrueshme, thot drejtori kësaj klinike, Jakup Ismaili. Dy janë në javën 37-38 të stazanis, kurse dy janë stazanin të hershme, njëra në javën 22, njëra në javën 29. Këto dy stazanat të janë në javën 37, njëra pritët me sensë lindjen e më pashme ka të përfunduar në prerit stazanioni, pritët që mërënda javës të përfundoj, kurse tjetër është pashtu stazania 2, mirë poshtë lindje normale, gjendja e pacienteve është stabile. Me qenë se virusi SARS-CoV-2 ka prekur një numër të madh të profesionistëve shëndetësor në Kosovë, aktualisht në klinikën ginekologjike nuk ka të infektuar, por vetëm një specialiste dhe tre infermiere janë në vet izolim për shkak të kontakteve me persona të infektuar me COVID-19. Në të infektuar me COVID nuk kemi, vetëm në vet izolim, disa kanë familjarë, disa burin të infektuar me COVID, kështu që janë në vet izolim derisa të dalin rezultatet. Ismaili foli edhe për numrin e lindjeve në këtë klinik gjatë vitit të kaluar, për çka tha se për shkak të pandemisë në këtë klinik janë kryer rreth 700 lindje më pak. Ministria e Arsimit dhe Shkencës ka bërë thirrje për vazhdimin e respektimit të masave kundër pandemisë COVID-19 në mënyrë që mësimi të vazhdojë të zhvillohet sipas skenarit të me prezencë në shkollë. Në një komunikat për media, Ministria e Arsimit bën thirrje tek mësimdhënësit, nxënësit, prindrit dhe menaxhmenti i shkollave që të kenë kujdes të vazhdueshëm në respektimin e distancës, higjienës dhe bartjes së maskës. Një muaj pasi një nxënës i shkollës së mjekësisë në Prizren humbi jetën nga thërrja me thikë, mbrëm edhe një nxënës tjetër u godit me mjete të mbreta. Fatmirësisht adoleshenti është jashtë rrezikut për jetë, derisa dhuna në shkollat e kësaj komune mbetet shqetësuese. Gzim Morina jeton në rrugën e Gjatfanaj në Lagjen Bajramcuri, ku ndodhen dy shkollat mesme dhe një shkollë fillore të komunës së Prizrenit. Në këtë lagje ka kohë që nuk ka qetësi, thot Morina. Pasi një muaj më parë humbi jetën nga goditja me thik një adoleshent i moshës 15 vjeqe, nxënës i shkollës së mjekësisë, ndërsa dje po me mjetet të mpreta, u godit edhe një tjetër adoleshent, nxënës i shkollës ekonomike. Nuk po du me fajsu vetëm organet e rendit, po edhe po mendoj që është kulturë pak edhe familjare. Më shumë duhet me i kushtu më rëndësi edhe prind si prind. Nuk do të të veç me që fëmin në shkollë, po duhet më kujdese dhe me shiku ma shumë se si posilën e qa po bojmë rënda ditës. Edhe i moshuar i Rifat Koluka i është i shqetsuar me ngjarjet e ditëve të fundit në lagjen e ti pranë shkollave. Kjo bërë në një mujë ditëve, më bërë ditë të tronë, nuk kam bërë, po së po dimë ku është fajë. Ate prindja, ate mëcose, po njëse mëcose të të... Ngjarja nuk ka ndodhur në brendit të rrethojave, e kjo si duket e ka lehtësuar drejtoreshën e kësaj shkolle, e cila nuk e ka parë të arsyeshme të deklarohet për medje. Madje, ajo i ka penguar gazetarët të marrin informata për rastin në fjalë. Drejtoresha e arsimit Xhemile Thaçi Vezgishi thotë se pas rastit të mëparshëm, ku patëm një viktim, kemi marrë premtime se policia do të frekuentoj më shpesh atë pjesë. Pas rastit të mëhershëm që kemi pas, ne kemi organizu takim për sigurim në shkolla me policinë e Kosovës dhe me gjithë drejtorët e shkollave, edhe policia e Kosovës është zotuar që do të frekuentoj ato pjesë. Rastin e ka konfirmuar policia, duke bërë të ditur se personi i cili mori goditje të lehtë me thikë nuk ishte palë në konflikt, por ishte futur të qetësoj gjakat në mes të rinjve. A i ndodhet jashtë rrezikut për jetë, bën të ditur zëdhënësi policisë, Shaban Osmanolli. Ishte e gjithçka e përgatitur për këtë edicion që ndror lajme është të ndëruar të lëshikues. Faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë.